Se tashmë e kemi vënë në një rrugë pak fin procesin e legalizimit. Është një proces i cili nuk nje më ndalesa, i cili do të përfundoj me do e mos brënda 31 vjetorit vitit 2013, se ky proces një proces pak fin, është një proces që nuk ndalet, që ka fituar ritmin e dur, e do të përfundoj kur t'i japim certifikatën edhe banorit të fundit.